Ai po bën pikërisht këtë, kjo është ja respektova praktika... figuracionin e futbollit dhe e cova e zhvillova se po. Po bën, kjo është taktika e zotit Berisha, pra rikthimi në bazë për të ardhur me të tjera fuqi, është ai në kryq. Çfarë din shumë mirë Sali Berisha? Sali Berisha din shumë mirë që figura e tij në pjesën periferike të partisë është një figurë e dashur. Së paku nuk është një figurë e kundërshtuar. Dhe qëllimi i tij, sigurisht i parë qëllim, është që të konservoj pikërisht këtë simpati. Dhe jo pa qëllim ai ka gjetur dhe ka zgjedhur Shkodrën, që është një terren tradicional. Gjithmonë betejat e forta politike të gjithë udhëheqësit politik të zgjathës kanë tentuar ta fillojnë nga Shkodra. E dyta është shumë e thjeshtë. Ndodh ajo që njihet në shkencë, në biokimi, është konkurenca, ka një term që s'vlen për emisionin, por është një lloj konkurenca që ai, duke dashur të shkojë, të organizojë takime, realizon dy qëllime. Qëllimi i parë që ka të bëjë me veten, me projeksionin e tij politik dhe elektoral, e dyta frenon kundërshtarin e tij që ka brenda partisë. Sepse të dyja palët kanë të njëjtin kontingjent njerëzish. Dhe ndryshe nga ajo që ndodh midis partive politike, kjo është më specifike. Para kur shkon në një terren ku ty historikisht kanë pritur të njëjtit njerëz, tani nuk është më betejë për të mundur qeverinë dhe për të krijuar një majorancë në Shqipëri. Tu problemi është për të fituar rolin drejtues, ndoshta jo shumë formal, por substancial. Sepse këtu jemi para një dileme të madhe, nëse njëri do të marrë godinë juridikisht, pa do a ketë realisht mbështetjen. Këtu Berisha sigurisht ka eksperiencë, ka një terren të favorshëm dhe shkoni gjithmonë atyre citimeve që i jep flu. Thot, nuk do dalin nga performanca e foltoreve. Pra foltoreja kishte një audiencë më të kufizuar në sallat të mbylluara. Tani i thot tek pallati i sportit. Pa ai gradualisht është duke rritur intensitetin. Qoftë të pjesëmarrjes, të goditjes politike, dhe kërkon të marri sa më shumë audiencë. Çfarë është audienca? Audienca nuk është heterogjene, audienca është homogjene. Pra do të marri pjesën vitale të Partisë Demokratike për ta lënë Bashën në minorancë. Dhe për të kthyer fuqishëm për të pasur Shkodrën apo jo? Padyshim, padyshim. Pra ky është qëllimi, ky është plani. Ne tani, shiko, duhet mirë kuptohemi, ja? Ne tani po bëjmë një analizë. Natyrisht po bëjmë disa parashikime që nuk lidhen thjesht me konsciencën e individit, lidhen me subkonsciencën. Sa i njohim në eksperiencë, por edhe subkonsciencë, sigurisht ai e fillon atje, por vëmendje kryesore e ka këtu. Edhe deklaratat natyrisht këtu ne i kemi dëgjuar, deklaratat kanë qenë ekstreme, jo se ai ka qenë i bindur që këtë seli do ta merrte. Madje njeriu që është më shumë i bindur se çdo kusht tjetër, që nuk është e thjeshtë të marrësh një seli fizikisht. Sepse ndodha ajo që ndodhi, në fund fare, edhe ai që është i pafuqishëm brenda, s'bëhet fjalë për demonstrim muskujsh. Ka një instrument tjetër, cili është ne e fundim në politikë këtu pasaj. Pra, sa kohë ajo seli zyrtarisht, juridikisht i takon një individi, i cili është person juridik, që është kryetari de facto dhe de jure i Partisë Demokratike, me njëherë policia do shkojë në mbrojtje të këtij identiteti. Si që ndodhi? Kështu që unë mendoj që ai tani ka ndryshuar një lloj taktike, edhe për të kamufluar atë pjesën pse nuk ka një protestë të dytë në Tiranë, sepse kam dëgjuar nëpër media që gazetarët pyesin kur do jetë protesta e radhës. Ai sa i vet njoftoi një të tillë kur e mbylli protestën e tij. Ai kamuflon, thotë kam ndryshuar taktik. Tani do vazhdoj me periferinë.
Dhe kur të bindet që periferin e ka domenin e ti, të rifreskuar, atëherë do i kthehet Tiranës. A mund të jetë